Autoriteti Portuari i Durrësit sigurisht që nuk ka asnjë lidhje me këtë proces, duke qenë se të gjithë jeni në dieni që janë procesuar nga një nga koncesionarët europian që operojnë në portin e Durrësit. Agron Shea e ka përgënjeshtruar sot qëndrimin e zëvendës kryeministres Belinda Balluku që përgjegjësinë e trafikut të lëndëve toksike ia la koncesioni gjerman të portit të Durrësit. Shea e ka publikuar sot dokumentet se prej muaj qershor kompania EMS është larguar nga porti dhe kjo ka ndodhur me firmë të Belinda Ballukut. Ndërkohë që gjyqi në arbitrazh vazhdon, zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka lejuar që ky koncesionar, i cili kërkon qeverisë shqiptare 40 milionë euro, të shes koncesionin të një subjekt i ri, pas të cilit nuk dihet se kush fshihet. Ky është dokumenti i firmosur nga ministria, në përmjet të cilë lejohet dhe autorizohet transferimi i kuotave të koncesionit të portit Durrësit. Është firmosur në datën 31 korrik. Agron Shea ngre pikpyetje mbi shqitjen e këtij koncesioni dhe pronarët e rinj që sipas tij pastyre qëndron Edi Rama për kontrollin e portit me qëllim lejimin e trafikut të mbetjeve toksike dhe jo vetëm. Kemi të bëjmë me një marrëveshje okulte për të cilën askush nuk është në dieni, e cila është ndërmjetësuar në mënyrë private nga kryeministri Rama. De facto nëpërmjet kësaj marrëveshje, Rama ka larguar gjermanët dhe ka marrë në kontroll koncesionin e portit Durrësit. A është vendosur në qeshor largimi i kompanisë koncesionare gjermane për të vazhduar në qetësi trafikun e mbetjeve toksike nga porti Durrësit? Këto janë pyetjet të cilave ministria duhet t'i japë përgjigje. Kompania gjermane EMS Shipping, që kishte me koncesion terminalin lindor në portin e Durrësit, u largua pasi porti u dha alabari dhe tashmë kërkon si kompensim nga qeveria shqiptare në gjykatën e arbitrazhit 40 milionë euro.